Mirandi ishte kjo përmbledhja e ndeshjes së parë, Angli-Slovaki do të rikthehemi vetëm pas pak me ndeshjen e dytë Spanjë-Gjorgji. Falenderoj Dea, ndërkohë do të lidhemi menjëherë me Gjermaninë për diskutuar për analizën tashmë më detajuar me ish sulmuesin e kombëtares shqiptare, legjendën Altin Rakli. Altin, Anglia mes Maktit dhe ëndrrës, mund të themi se ndihmoi dhe fati pra në këtë sfidë? Absolutisht po. Anglia nuk bëri asgjë. E gjëra dhe ndja e merr vesh shumë mirë futbollin, por ato e shton presionin. Patjetër se nuk kishin ça prishin më, duhet ta shtonin presionin, por nuk kishin ide të qarta, nuk kishin krim të rinj, nuk kishin raste. Nuk krijuan raste. Edhe ato që dolën rutin, pra më shumë nga rastësia. Në këtë aspekt unë e shoh Anglinë, tifozat kanë drejtën e Zotit dhe ato janë nga tifozat më të si më thonë, më të ashpër në botë përsa i përket përkrahjes së skuadrës, të gëzohen për këtë kualifikim, por nuk besoj se do shkojnë shumë gjatë. Nuk kam besim shumë te kjo, te këta që ka kjo skuadër mbi të gjitha edhe mbi edhe sistemin e lojës. Tani, po them vetëm dy aspekte si analizojmë ndeshjen sot me këtë kundërshtar. Slovakia bëri një gjë shumë mirë. I bëri presimin ultra ofensiv, pra nuk i la që ato dilnin nga mbrojtja me topa drejtim mes fushës dhe sulmit, pra me topa vertikal. Dhe i bën me 6 lojtarë. Kualitetin mbrojtja e Anglisë nuk e kanë atë farmase që ato mund dalin edhe kur kanë presion nga kundërshtari. Dhe kjo është problemi kryesor i atyre. Duke pas këtë problem, ato nuk donë lojën e vet, nuk donë në sulme që ato zakonisht dalin të shpejta dhe nuk krijuan dhe raste të pastra për shënim. Pra ne edhe rastet ishin më shumë raste, si më thonë, të rastësishme dhe jo të pastra. Ekipi kundërshtar pati 2-3 raste më të pastra se Anglia, sidomos pjesën e parë. Dhe njërë për aty e shfrytëzoi. Dërsa pjesa e dytë ishte patjetër ato ushtron presion shumë të madh, pra me të gjitha forcat për ta barazuar rezultatin, por nuk ishin të qartësinë e dur, siç e thash, domethënë mungohet te lojtarët. Mungojnë lojtarët e Kraut për mendimin tim një Grealish ose një Sterling që kanë atë shpejtësinë vet për të futur në fundore me shpejtësi një kundra një. Sot mungon aty, nuk ishin as Foden, as nga Krau Majtës, nga Krau Djatë nuk bën asgjë, edhe ai lojtari me ngjyrë si harrova emrin e Arsenalit, Saka. Edhe ai nuk bën Saka, edhe Saka nuk doli fare në lojën e vet që të krijojë rrezikshmëri përpara portës. Kështu që për ne duk shumë e dobët e skuadër, por në sinqerin tim unë e pa shumë dobët anglisë, dhe nuk e shoh që ka shumë që do ecë shumë përpara, do ketë probleme direkt me Zvicrën që e shoh shumë në formë për momentin. Qartë. Kështu e shoh unë. Qartë. Tani duke i bërë një analizë